Uashingtoni po harton një plan për krijimin e shtetit palestinez pas përfundimit të luftës në Gaza. Dhose luftimet në Gaza nuk tregojnë shenja se janë afër përfundimit, Bashkia ndërkombëtare ka filluar të shqyrtojë një skenar se si do duket rripi i Gazës pas luftës. Shtetet Bashkuara thonë se duan të shohin krijimin një shteti të demilitarizuar palestinez të udhëhequr nga autoriteti reformuar palestinez. Izraeli vazhdon të kundërshtojë krijimin dhe njohin një shteti palestinez. Në izraelitët ende të traumatizuar nga masakra e grupit militant Hamas në vendbanimet izraelite më 7 tetor, shumica absolute e deputetëve në parlamentin izraelit Senet votuan për të kundërshtuar njohjen e njëanshme të shtetit palestinez. Izraeli do të vazhdojë të kundërshtojë njohjen e njëanshme të shtetit palestinez. Një njohje e tillë përballë masakrës së 7 tetorit do të ishte një shpërblim i madh dhe i pashëmbull për terrorizmin, deklaroi kryeministri izraelit Benjamin Netanyahu. Bashkia ndërkombëtare ka dënuar vojtimisht veprimet e Izraelit në Gazë që kanë çuar në vdekjen e 29.000 njerëzve sipas Ministrisë së Shëndetësisë palestineze. Po ashtu thonë se Gaza duhet të jetë pjesë e një shteti të ardhshëm. Palestineza, autoriteti palestinez që kontrollon bregun perëndimor, e konsideron reagimin aktual ndërkombëtar ndaj luftës Izrael-Hamas si një mundësi për nëcitur krijimin e shtetit. Sipas raportimeve në mediat amerikane, Washingtoni po parashikon një rend të ri rajonal sipas cilit Izraeli duhet pajtohet me krijimin një shteti demilitarizuar palestinez në bregun perëndimor të rripit të Gazës. Në këmbim, Izraeli do përfitoj një plan paqe dëshiruar prej kohësh me Arabinë Saudite, nga ana e saj do të siguronte një marrëveshje mbrojtje me Shtetet e Bashkuara. Shtetet e tjera arabe që tashmë kanë nënshkruar marrëveshje paqe me Izraelin do të ofrojnë garanci sigurie që shteti palestinez mos bëhet kërcënim për Izraelin. Disa analistë palestinezë dhe ish negociator paqe konsiderojnë nismën amerikane si jo realiste dhe jo përmbajtësore. Kur Shtetet e Bashkuara flasin për shtetin palestinez, nuk mendoj se është e qartë për çfarë përmbajtje bëhet fjalë. Ku flasin për ta, apo i përgjigje një kërkesë rajonale të pak të krim një shteti që të jetë në horizont politik, tha ish negociatori palestinez GAZII al-Omarit.